Dhimbjen ja njohin mirë njëri tjetrit. Ky trajner i njohur volejbolli dhe gruaja e tij humbën vajzën një ditë më parë, nga të shtënat masive në shkollë, nga një 13 vjeçar që shtiu me armë zjarri edhe ndaj 7 moshatarëve të tjerë dhe një pjesëtari të sigurimit. Për të ndëruar jetët e humbura, rrethoja të shkollës ku u krye krimi rënd, u mbushën me lule e qirinj. Kjo ngjarje që tronditi botën solli zymsi në gjithë Beogradin. Dje ishte dita më e errët në historinë e re të Serbisë. Që nga mëngjesi kemi parë njerëz në rrugë shumë të tërhequr, nuk ka gjallëri në qytet siç jemi mësuar të shohim, njerëzit nuk flasin, nuk ka muzikë, madje nuk ka as bllokime trafiku. Ndërim të veçantë me këtë vizatim të veçlit i bën edhe rojës së shkollës, i cili u vra duke tentuar të mbronte fëmijët nga plumbat. Dragan Vlahović u tha të jetë një hero për nxënësit dhe prindrit e këtij institucioni. Megjithatë, ky rast i dhunës masive për dikë nuk ishte diçka që nuk pritej të ndodhte. Sinqerisht, nuk jam i befasuar. Për mendimin tim ishte çështje ditës kur mund të ndodhte diçka e tillë, duke pasur parasysh atë që po ndodh në botë, edhe këtu s'ka përjashtim. Pas ndërimit të njëjtën, në Serbi u organizua edhe një protestë pranë Ministrisë së Arsimit, duke kërkuar dorëheqjen e ministrit Branko Ružić. Ndërkohë, zyra prokurorit në kryeqendrën serbe tha se adoleshenti që kishte planifikuar vrasjen muaj më parë për bashkëmoshatarët e tij nuk do të përballet me akuza penale sepse është i mitur. Shërbimet sociale pritet të përcaktojnë ditëve në vijim se çfarë do të ndodhë me të.